Përshëndetje. Sot do të flasim në lëndën e fizikës së klasës së 12 për punën, energjinë, burimet e energjisë dhe llojet e saj. Jemi njohur me konceptin e punës dhe kemi thënë që kur mbi një trup vepron një forcë dhe nën veprimin e kësaj force trupi zhvendoset, themi se kjo forcë kryen punë. Dhe trupat që zotërojnë energji kanë aftësi të kryejnë punë. Puna dhe energjia janë dy koncepte të lidhura ngushtësisht me njëri tjetrin. Puna është mënyra e transferimit të energjisë nga një trup në një trup tjetër. Ose themi ndryshe që puna matet me ndryshimin e energjisë. Sa herë që ne kemi ndryshim energjie, pa tjetër që do të flasim për punë të ndonjë force ose të disa forcave. Le të shikojmë disa raste të thjeshta të cilat janë të lidhura edhe me veprimtarinë e përditshme. Nëse ne shtym një karocë, pra ne arrim dhe zhvendosim karocën. Në këtë rast forca e muskujve ton kryen punë mbi karocën duke vënë atë në lëvizje. Por duke vënë në lëvizje ne i japim asaj një shpejtësi. Pra me fjalë të tjera ne i rrisim energjinë kinetike, që do të thotë energjia e muskujve tan nëpërmjet punës që ne kryejmë bëjnë të mundur rritjen e energjisë kinetike të trupit. Ose rastin tjetër, nëse ne ngrejmë pesha, ne kryejmë punë. Forca jonë që vepron poshtë forcën e rëndesës, pra forca e muskujve, poshtë forcën e rëndesës dhe ngrëm trupin në një farë lartësie, në të cilën me çfarë nuk bëjmë gjë tjetër, veç se rrisim energjinë potenciale gravitacionale ose të rëndesës së një trupi. Ne kryejmë punë. Pra, konsumojmë një pjesë të energjisë muskujve tanë, kryejmë punë dhe rrisim energjinë potenciale gravitacionale të trupit. Pra, puna në të dy shembuj që ne thamë, s'është gjë tjetër veç se mënyrë e transferimit të energjisë nga trupi, nga njëri trup tek një trup tjetër, ose në rastin e një trupi kur biesh forca e rëndesës që kryen punë dhe shpejtësia e trupit vjen duke u rritur, pra dhe energjia kinetike vjen duke u rritur. Po cili është konsumi i energjisë në botë. Është ndërtuar një figurë që tregon se dhe është figurë e viteve të fundit se sa energji të llojeve të ndryshme konsumohet në botë. Dhe pikërisht konsumet e energjisë që përdor gjithë njerëzimi sot janë të lidhura me naftën, janë të lidhura me qymyrin, me gazin natyror, me biomasën, me energjinë bërthamore, me energjinë hidro të ujit, apo me disa format tjera të rinovushme të energjisë, vlerat e të cilave në përqindje janë. Pra, gjithë njerëzimi sot në globin tonë tokë përdor rreth 33% të gjithë energjisë që konsumon e merr nga nafta, rreth 23% pra në të gjithë botën që konsumon e merr nga qymyri, 20% e merr nga gazi natyror, 14% e merr nga biomasa, nga druri, 6% e merr nga energjia bërthamore, 3% nga hidroenergjia, pra energjia ujit, dhe rreth 1% nga burimet të tjera të rinovushme. Kjo shpërndarje e konsumit energjisë në ditët tona që po jetojmë, nuk ka qenë kështu vite dhe vite më përpara dhe nuk do të jetë kështu vite dhe vite më tutje. Kjo për faktin sepse burimet natyrore, burimet që ekzistojnë në planetin ton, janë burimet të cilat ne i ndajmë në dy grupe ose në dy lloje të mëdha. Në burimet e rinovueshme, kur burimet e rinovueshme janë burimet energjisë, të cilët pas përdorimit zëvendësohen shpejt, siç është burimet energjisë që kanë të bëjnë me erën, me diellin, burimet energjisë me biomasën janë të rinovueshme. Ndërkohë që dhe detyrimisht që zëvendësohen, ndërsa burimet të parinovueshme janë burimet të cilët konsumohen nga përdorimi, dhe burimet të tilla janë burimet të karburanteve ose të karburanteve fosile, qymyri, nafta, gazi natyror. Që do të thotë që me kalimin e viteve viteve këto burime të parinovueshme do të zvoglohen dhe njerëzimi kërkon të gjejë burime të tjera për të shfrytëzuar, për të shfrytëzuar dhe për të plotësuar nevojat e tij me energji të gjitha formave. Nga të gjitha llojet energjisë që neve kemi, ne kemi disa forma energjie që përdorim në fizikë. Dhe pikërisht kemi energjinë kinetike. Ç'është energjia kinetike? Është energjia që zotërojnë të gjithë trupat me një masë më që lëvizin me shpejtësi. Energjia potenciale e rëndesës
ose gravitacionale. Është energjia që zotërojnë trupat në bashkëveprim me tokën, pra kur janë në një lartësi. Energjia kimike, energjia e depozituar të karburante, të cilat çlirohet kur ata digjen. Energjia elektrike, është energjia e rrymës elektrike që transferohet nga një konsumator tek tjetri në një qark elektrik. Është energjia bërthamore, energjia që zotërojnë bërthamat e atomeve, ose që është e depozituar tek bërthamat e atomeve. Energjia e shformimit, energjia e trupave të shformuar. Ne zakonisht do të merremi me shformimet elastike, prandaj është energji e shformimit elastik, sidomos për shembull do shohim rastin e një suste elastike. Energjia e brendshme, që është shuma energjive kinetike dhe potenciale të gjithë atomeve të lëndës. Zakonisht ne këtë e quajmë dhe energji e brendshme termike, por nuk duhet ta ngatrojmë energjinë termike si nxehtësi. Pra si sasi energjie që kalon nga trupi ngrohtë tek trupi i ftohtë, kur kemi dy trupa me temperatura të ndryshme të vënë në kontakt me njëri tjetrin. Energjia e dritës është energjia e trupave që janë objekt ndriçimi, që janë trupa në temperatura të larta, siç janë yjet apo dielli. Energjia e zërit, energjia që transmetohet nga një burim valësh zanore. Në të gjithë murin e këtyre formave të energjisë, shumë herë unë përmenda fjalën transferohet apo depozitohet. Kjo është një nga arsyet që neve energjin mund ta quajmë si të depozituar në një objekt ose në një trup, ose që transferohet nga një objekt ose nga një trup tek një tjetër. Pikërisht, depozitat e energjisë kemi në rastet kur trupi zotëron energji kinetike. Themi, trupi zotëron ose ka të depozituar në të energji kinetike sa herë që ai lëviz me shpejtësi. Energjia potenciale e rëndesës ose gravitacionale është energji e depozituar. Energjia kimike që zotërojnë karburantet, nafta, qymyri, gazi, që çlirohet gjatë djegjes së tyre, pra ta e zotërojnë. Energjia bërthamore depozituar në bërthamën e atomeve. Energjia shformimeve elastike që ekziston tek trupat që pësojnë shformime, për shumë tek një sust në shformimin elastik. Energjia e brëndshme si shuma energjisë kinetike dhe potenciale të gjitha atomeve që përmban një lëndë. Pra këto lloj energjish janë si të depozituara, pra që i zotërojnë trupat. Ndërkohë, transferimet të energjisë është energjia elektrike. Nëse kam një qark elektrik, i cili ka disa konsumator, kalimi i rrymës elektrike bën që të kemi që kjo energji elektrike ta marrin konsumator të ndryshëm dhe ta kthejnë. Nëse është një plik sobe, ta kthejnë energji termike. Nëse është një relik që rrotullohet, ta kthejnë energji mekanike rrotulluese. Pra janë transferimet e energjisë nga një trup në një trup tjetër, nga një pjesë në një pjesë tjetër. Energjia termike ose nxehtësia që kalon nga trupi nxehtë tek trupi i ftohtë, kur kemi në kontakt dy trupa me temperatura të ndryshme. Energjia e dritës, për shembull e dielli që vjen nga dielli tek ne dhe është e transferuar energjia e dritës së diellit nga dielli tek ne dhe ne përdorim energjinë e dritës që është një nga burimet kryesore të shumë energjive në tokë mund ta themi. Energjia e zërit, valezanore nga burimi për hapet dhe dëgjojnë dhe trupat e tjerë, pikërisht, janë energji të transferuara, ose që janë në shumë, kemi transferimet e energjisë për këto loje që thamë. Atëre, po bëjmë një përmbledhje të shkurtër të materialit të cilën analizuam sot. Ne folëm për punën dhe energjinë si dy koncepte të lidhura ngushtë me njëra tjetrën. Dhe thamë që një trup të kryej punë patjetër që do të zotërojë energji. Dhe puna nuk është gjë tjetër veç se transferim energjie nga një trup ose nga një objekt te një objekt tjetër. Pra puna matet me ndryshim energjie. Puna nuk është energji, por ndryshim energjie. Folëm për burimet e energjisë dhe përdorimin ose konsumin e tyre në ditët e sotme, i cili nuk do të jetë në vitet që do të vinë, nuk do të jetë ai sotmi. Folëm për shembull që ne sot në botë konsumojmë rreth 33% të gjithë energjisë që përdorim e marrim nga nafta, rreth 23% për shembull e marrim nga qymyri, apo 20% e marrim nga gazi, apo 6% e marrim nga energjia bërthamore që përdoret në centralet bërthamore, por edhe në të tjera. Burimet mund të jenë të rinovueshme ose të parinovueshme. Të rinovueshme kur ato shpejt zëmsohen dhe burimet të parinovueshme janë burime që konsumohen dhe sasia e tyre vjen duke u zvogëluar me kalimin e kohës.
Nga të gjitha format e energjisë, ne përmendëm energjinë kinetike, energjinë potenciale gravitacionale, energjinë kimike, energjinë përthamore, përmendëm energjinë elektrike, energjinë shformimit elastik, apo energjinë dritës, energjinë zërit, e të tjera. Dhe thamë që këto forma energjie mund të jenë depozita energjie, siç është energjia kinetike, potenciale gravitacionale, ajo i shformimit, ajo bërthamore, apo mund të jenë transferimet e energjisë, siç është energjia elektrike, energjia nxehtësia që kalon nga një trup tek tjetri, energjia e dritës apo energjia e zërit. Ju faleminderit.